they could exchange communications with the government. That's no longer the case, and ambassadors, I think, do have to engage in public diplomacy and trying to make America's case to the citizens, especially in democratic countries. But I think it's a mistake. It has been a mistake in the past. It remains a mistake for U.S. embassies to be involved in local politics. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani je në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bekrit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. Which was that this was a historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Schengen zone. He talked about the mini Schengen zone. He talked about the mini Schengen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province, or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. E dyta, po të pyesësh këto, është një djalë një që vdiq para një 2-3 ditësh. Në shumë, ato komuniste vjetër që tha, po që se binim I të Frasheri në hedhë test në partizë. Atë që ishte me nderë para shumë. Enver Hoxha ishte një komunist agent, edhe spion I Ahmet Zogut. Në 9 muajt e fundit të këtij viti, pra, në muajt e parë të vitit, themi më të qartë, në 3 semestrat e para, janë zhdukur 7 trilion dollar nga pasurit vetjake të njerëzve. Pra, llogaritë bankare janë rrudhur, stoqet, investimet, vlera shtëpisë ka rënë. Pra, janë 7 trilion dollar. Një rënje kaq e madhe, kaq drastike, nuk ka ndodhur që nga depresioni i madh I vitit 1929. Gjara kryesore e javës ishte forumi Davos. Lindsay thotë se ata kanë një agjendë zgjidhjash gjithçka. Nuk ka ndonjë hetim ndaj krizave, por ata thonë e dim zgjidhjen dhe do të jemi të sigurt se çfarëdo krize para nesh ta frymë një krizë të madhe dhe ta përdorim të arrijmë të zgjidhja që e kemi gati. We know the solution, and we're going to make sure that whatever crisis is in front of us or issue is in front of us can be inflamed into a crisis that we're then going to use to get to the solution that we want to have. They have their plan in mind, and that's the global cooperation part. Bashkëpunimi global. Gjoja përballen me krizat, por qëllimi del përpara. We need global cooperation, which is a euphemism for global Eufemizëm për qeverisje globale, tirani globale. Nuk ekziston nënshëtësia globale për njerëzit e botës, por ata po ndrojnë fjalore duke filluar me fëmijët në shkollë. Ti mësojnë të jenë qytetar global, se duan që njerëzit ta mendojnë veten si qytetar global. Një term nonsens, pa kuptim. Dhe pas kësaj të krijojmë sovranin global, që do të sigurojë të drejta dhe përfitime për ju. That will secure your rights or extend you privileges or assign you duties. Under that Në fakt, I çon njerëzit drejt një gratske dhe më pas njerëzit t'i dorëzojnë gratkës. Into a trap and then to consent to closing the doors on that trap later. And particularly the leaders. Por liderët janë nervozë. Ka 5.000 ushtarë roje zviceran, se njerëzit I urrejnë. Prezenca e policisë është shumë e madhe këtë vit. Ata e dinë që njerëzit nuk I duan, nuk I besojnë. Media shkruan sot se sa shumë si djallë është ky aktivitet. E dinë që nuk I beson kush, por njerëzit aty janë lojtarë të mëdhenj. Kanë lidhje me kryetar shtetesh, derisa dhe Zelenski shkon nga aty. But the people there are big players. We know the relationships like with heads of state. Zelensky is joining in apparently. Ideja e këmbimit të tokave mes Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri.
Asociacioni Sërb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua. Në pjesën e dytë të intervistës ekskluzive, ambasadori Bolton do të merret me rreziku kines dhe rreziku i Iranit. Nuk harroi të fliste për Kosovën, për gjendjen, por dhe për iranianët që janë në Shqipëri. Ta ndjekim. Atko statusi i tij ishte ai fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. And to say, well, we're just not going to be concerned with what happens some distance beyond America's borders leaves us hostage to that. I'm not saying every policy we've pursued in the past 50 years has been right. But if you want to have a strong American economy, you have to have a strong American presence in the world. And kissing even distant regions goodbye is not going to accomplish that. Sipas Washington Postit, ka disa çështje që do të diskutohet, dhe japonezët nuk po presin Amerikën të tregojë leadership. 2 javë më parë, qeveria e Kashidës lajmëroi se do të dyfishojë buxhetin e mbrojtjes. What to do with the Asian Quad? We've seen the Japanese not waiting for the United States to exercise a little leadership. A few weeks ago, the Kishida government announced a doubling of Japan's defense budget over do të shkojë në 2% GDP-s. Aq sa kërkohet për vendet e NATO-s. Taking it from 1% to 2% of gross domestic product, which of course is coincidentally the NATO target, which will mean more than doubling in actual expenditures, presuming Japan's GDP increases in the next 5 years, which they certainly hope it will. But if they succeed, nëse Japonia e arrin këtë për 5 vjet, Japonia do të ketë ushtrinë e tretë më të fuqishme në botë pas Amerikës dhe Kinës. That's not a country that thinks peace and sweetness have broken out in East Ata mendojnë se Asia, paqja arrihet me sforcës. Ka shumë diskutime se si të përballeni me kërcënimin kines. Nuk është vetëm kërcënim ushtarak, politik, është edhe kërcënim ekonomik. Unë kam rishikuar zhvillimin e Kinës për një kohë gjatë. I've revised my own thinking about the nature of what the threat is. I believed back in the 1990s. Besoj se nga vitet 90, Deng Xiaoping e mënjanoi filozofinë marksiste, por vazhduan të ishin autoritar, dhe i thoshte se nuk ka rëndësi nëse macja është e kuqe apo e zezë. Rëndësi ka të kapmiu. Është lavditje e shqipasur dhe kapitalistët mund të hyjnë te Partia Komuniste. Nuk kemë mi ndryshuar mendjen edhe pse po braktismin marksizmin për më shumë treg të lirë. A screen to be able to say we haven't really changed our minds despite the fact we've abandoned Marxist economic principles for. Po të shikoni aktivitetin e 4 viteve të fundit nga Xi Jinping, mendimet e tij janë të njëjta me Mao Zedong. His effort to elevate himself to be the equivalent of Mao Zedong, to have Xi Jinping thought equivalent to Mao Zedong thought, të cilat ishin njësoj me Leninin dhe Marxin. Ata flasin për ricentralizimin e pushtetit ekonomik dhe pushtetit politik. Which they're engaged in now under Xi Jinping. All leads me to conclude, really, they still believe in this ideology. Besojnë ende te kjo ideologji. Evolved over the past 30 years. Është evoluar në 30 vitet e fundit. Nuk është vetëm version kinez i autoritarizmit, por edhe marksizëm kinez. Dhe këtë ideologji ne duhet ta marrim në konsiderat. Is something that we need to take into account, and all of those along China's Indo-Pacific periphery need to take into account too. And again, why I think the 2024 election, I'm about to stop here, but the 2024 election in the US do të jenë më shumë edhe rreth sigurisë kombëtare të Amerikës, ashtu siç ishte mbas sulmit të 11 shtatorit. Right after the 9/11 attacks and perhaps even apo në ditët e luftës së ftohtë. Njerëzit do të shikojnë ndaj ndjekimit luftës në Ukrainë dhe kërcënimit kinez. So that's why I think this subject of ndaj subjekti dhe roli në të kaluarën e izolacionizmit ka rëndësi.
They don't like weak subordinates. Kina ka mbështetjen e But I Rusisë. believe China has Institucionet Russia's back. financiare I think ruse that, nën sanksione Russian po financial lëvizin institutions valuta me subject to sistemin Western kinez. sanctions are probably moving money through the very opaque Chinese financial system. I think China is Kina more është than shumë happy to më buy shumë se e more lumtur Russian të oil blejë and naftë ruse. gas. Even Rusia if nuk they e shet can't, dot në if the Europë, Russians por can't India sell si dhe in Kina Europe, po as blen më India shumë is naftë dhe buying gaz more rus. Russian oil and gas, Kina unfortunately. është e And I përgatitur për think China mbështetjen is fully politike ndaj prepared to Rusisë provide në Këshillin e cover for Sigurisë. Russians politically Putin dhe at the Shi Security folën Council. para Krishtlindjeve dhe ende flasin për të zgjeruar aleancën. Had a conversation just before Christmas and still talk about expanding the framework of the alliance. Kinezët do të ishin më të lumtur nëse Rusia do e kishte mbyllur për disa javë luftën në Ukrainë. Por ata nuk e ndajnë veten nga Rusia. Kinezët janë në pozitat ku duan të jenë. Gjërat po lëvizin në drejtimin e tyre. Në 29 shtator 1942, Bali Kombëtar buri emrin. Bali Kombëtar. Fronti Nacional. Edhe ky i tha mos shkoni në konferencë spesës, se komunistat i këtë punë bojnë. E balli kombëtare, zogjisat nuk e një gjune dhe shkuën atje. Bile e bukur është se mitat Frasheri, Po. Delegacioni i ballit kombëtar, që i ka kënë ke shtëpia së Tarmazëve të diskutu, a me shkuës me shku, ka shku ka qëzimi, ka thonë, po më të meqëm se pa dërën të në rapi, me di Frasheri jeni ju, ose sa i Mustafa Gruja, që bani më në thotë, a dini ku që komunistat, ju se dini. Këtë kohë këta thonë janë e dënë me shku. Por atë e kanë gjetër të tek në shtabën hotelit ti, është dhe një foto. Ataku në zemër shkaktohet nga faktorë të ndryshëm. Ai ka pasur një takim me filmin 3 ditë përpara, por duhet parë se kafën e fundit dhe kë ka pirë Frasheri. Balli kombëtar përmes liderëve të tij shkruan sekretarit departamentit të shtetit se ne kemi arsye të fortë besojmë se shkaku i këtij trajtimi të veçantë ndaj një vendi të vogël por heroik është situata e brendshme në Shqipëri, mbetet e errët dhe kaotike sepse në fuqi janë ekstremistët që e quajnë veten Lëvizja Nacional Çrimtare. Shqipëria nuk pranohet në konferencën e San Franciscos. Ata sqarojnë Washingtonin se nuk kanë qenë vetëm komunistët që kanë luftuar kundër pushtuesve. Nacionalistët shqiptar kërkojnë që në Shqipëri të vendoset një sistem demokratik, jo vetëm me një parti, përmes zgjedhjeve të lira me pjesëmarrjen e të gjitha partive që kanë luftuar për lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë. Pasi theksojnë se ata mbështesin Kartën Atlantike, shtojnë se kundërshtojnë terrorin në Shqipëri. Nacionalistët janë më shumë përparimtar se Hoxha, ndërsa komunisti Hoxha është dakord që Kosova të rri me Jugosllavinë, nacionalistët i kërkojnë Washingtonit një plebishit të ndershëm për zonat etnike shqiptare që janë nën kontrollin e aleatëve, sepse Shqipëria nuk mund të ndahet në dysh. Letra është nënshkruar nga Mitat Frasheri, ministri i Shqipërisë në Francë dhe në Greqi, si presidenti i Ballit Kombëtar, Lec Kurti, ish ministri i Shqipërisë në Ligën e Kombëve, ish ministri i Shqipërisë në Londër, si dhe Vasil Andoni, sekretari i përgjithshëm i Ballit Kombëtar. Të madhe ndaj kësaj figure të madhe. Po, ka vazhdon një ignorancë e madhe aty. Është ajo që thohet te epopeja e Ballit Kombëtar, u ngritën këmbët, i ran kokës. Dhe vazhdon po ajo ignorancë, dhe nga njerëzit që thonë që kanë marrë titul profesorë kështu, të cilët nuk e njohin kush është Mitat Frasheri.
Sa për një shembull them, u bë paramet një gazetar, ka marrë bërdollima që ishte edhe i majt ekstrem, kishte marrë shkollën e bashkuar, dhe kur i ra në dorë për herë të parë më pa mua që i merrti volumi i parë i mitat Frasherit, sa merrte vesh, i glabëronte ato, i përpinte ato të ti, tha, nuk e kisha njohur, tha, nuk e dija, tha, ne dim vetëm atë që na kanë thënë, tha, që ishte një, si thua, kriminal, se kështu e caktojnë ato. E para, e dyta, po të pyesësh këto, është një djalë një që vdiq para një 2-3 ditësh. Në shumë, ato komuniste vjetër që tha, po që se binim i tatë Frashër, në hedhë test në partizë. A test që ishe me nderë më para shumë. Dhe djali ati, besoj se nuk e di kush është mi tatë Frashër, kush me di Frashër e kështu. E kanë pasur të ndaluar që të lexojshin këto njerëz që ky që ishe gjeniu i kombit. Baba juaj ka qenë nga komandantët e ballit, mos gaboj. Po. Ju vetë nuk keni pasur kontakte, po si familje duhet ketë kujtime për këtë figurë, për Mitat Frashën. Çfarë thuaj? Babai tim ishte zaktuar nga Mitat Frashi si komandant i zonës Berat, Mallakastër, Fier. Dhe në bisedat që kam pas me nënën, aty, fliste në superlativ, si për kulturën e madhe të këtij njeriu, si për dashurinë e madhe që kishte për atë dheun, dhe çfarë tregonte nëna, se çfarë kishte bërë ky për atë. Të fillojmë si histori, është tash i qesharake që thosh ti populli, se kush ishte Mitat Frashi, kryetari i komisionit të shkronjave në manastir, firmatari i pavarësisë, dhe të gjitha me radhë aty. Dhe në fund fare formoi ballin kombëtar përkundër okupatorëve të huaj. Por qelloi që komunistët që paguheshin nga serbët, bën ata tjetrën, sulmuan patriotët dhe ja dhan Jugosllavisë, ja shitën në Jugosllavisë Shqipërinë. Në vend që dënohesh për tradhtinë e madhe që bëri Enver Hoxha, dënojnë njerëzit që kanë punuar për këtë atë. Janë afro 6300 ballistë vrarë në luftë. I takon atyre të nderojnë? Vazhdon e njëjta histori si para 90-sh. Bëhen 2-3 mbledhje, fliten ca fjalë, vinë të huaj që gënjehen shumë kollaj këtu, dhe asnjë gjë nuk bëhet për të dënuar krimet e shëmtuara të komunizmit. Kështu që të njihen në varret e këtyre dhe të rivarosen, ato nuk mund ta pranojnë në asnjë mënyrë, sepse do ngrihesh nga varri ai pushti. Shohësh historinë e luftës të ashtu quajtur nacionale shqiptare, luftës vëllarvase, ajo bëj një luftë e gjitha kundër nacionalizëve, kundër njerëzve që po luftojnë për kombin tonë, sepse jugosllavët kishin një parim, duke që ta bëjshin Shqipërinë Republikë të shtatë të Jugosllavisë, duhet të zhdukshin intelektualët. Ato arritën deri në atë që nxorën nga varri eshtrat e poetit, si njeriu më të madh që kishim aty, dhe i hodhën në lumë. Gjatë kohës që keni qenë në burgjet e diktaturës, ka pasur ndonjë nga këta figurat e ballit? Ai qoftë largu, mbaroi punë me ballistat në atë kohë që ishin jugoslavët që drejtoheshin Shqipërinë. Një pjesë i pushkatoi të mirë, një pjesë i dënoi me dënime të mëdha, që mbaruan burgjet deri nga vitet 60-65. Pastaj ai filloi me njerëz të vet. Biles njeri ka bërë një libër, po kishte frikë ta botonte, se akoma është frika e tyre, në të cilën thonte Enver Hoxha, antikomunisti më i tërbuar e gjitha kohëre, dhe rendiste vrasjet që ka bërë komunistëve, qysh nga fillimi i karrierës së tij derisa vdiq. Unë kisha në burgun e Ballçit një fshatar që sa herë ishte 28 nëntori, vënde qeleshin me atë flamurin kombëtar, e meshin futshin biruc, po i shkreti ishte edhe pa shkollë,
kishte qenë ushtar ballist, edhe vazhdonte me edhe idealin e vet për Shqipërinë. Të tjerët o i kishe qëruar qoftë largu, ose kishin vdekur nga koha, nga burgjet që i bën. Nuk e ç'bën dot shërbestari i kombit, kështu e ka të shkruar te pllaka e varrit të New York. Me të Midhat Frasheri, shërbestari i kombit balli kombëtar. A do mundet kjo rrete pa ta shuar emrin e tij? Unë besoj se jo. Me një popull kaq ignorant, kjo do vazhdoj. Dhe po ti pyesësh, edhe ato që kanë bërë, dhe ato që i nxisin, dhe ai me atë çantën e zezë që thot ai i shetuzi që ka dënuar 16 vjeç njerëz, ato nuk e dinë që është Midhat Frashi. Nuk kanë lexuar një gjë nga Midhat Frashi. Dhe duke qenë ignorant, ato mendojnë vetëm ato dogmat që kishin në atë kohë nga ai qoftë largu. This is the regime in Iran being the regime in Iran. It is a theocratic, militaristic dictatorship. Se çfarë regjimi ka në Iran? Diktaturë teokratike ushtarake. Për administratën Biden që don të kthehej në negociata për bazarin bërthamor, është një pikë ku duhet kuptojë natyrën e regjimit. That any agreement you make with them is not worth the paper. Çdo pazar që do të bëni nuk ja vlen me ata. Demonstratat që pam 3 muajt e fundit ju shtuan pakënaqësisë ekonomike në 7 vitet e fundit. Të dukshme këto në vitin 2019, kur qeveria i shtypi me dhunë. Demonstratat e reja ishin drejt nga ideologjisë regjimit. These new demonstrations, on top of that continuing dissatisfaction, are aimed directly at the ideological legitimacy Nuk of është the thjesht regime për itself. kodin e This is not a veshjes. dispute about dress codes. Ajatollat flasin sikur japin fjalën e Zotit dhe duhet të zbatohet nga masa. Por 50% e popullsisë, femrat, thonë që ju nuk mund na flisni në emër të Zotit. Ne do të veshim çfarë duam ne të veshim. Pasi zbllokon këtë përplasje, njerëzit do të kenë mendime, opinione. Justifikimi për mos demokracinë në Iran është se ne e dim fjalën e Zotit. Ju nuk mund ta debatoni. Kur ata fillojnë të debatojnë, çdo gjë është në tavolinë. Si mund ta ndalojmë ndihmën e Iranit ndaj Rusisë për mbyshti regjimin në Iran? Ndihmoni opozitën. Pajisja komunikimi, akses të interneti për komunikim me diasporën, si mund të ndihmojnë? Iranian interference with their access to the internet, their communication with the Iranian diaspora, that they just need resources. What do they need? E mrekullueshmja është se nuk ka koordinim qendror, nuk ka komandim kontrolli. Nisi kudo spontanisht. Por lajmi i keq është se nuk ka komand kontrolli. Regjimi ende ka monopolin e forcës. Dhe opozita ka nevojë për ndihmë që ta mbikalojë këtë forcë. Është diçka që nuk e ka pakënaqësia ekonomike. Çdo general dhe oficer në ushtri dhe në gardën revolucionare ka një nënë. Shumë prej tyre kanë gra dhe motra, shumë kanë vajza. Imagjinoni çfarë dëgjojnë çdo natë në shtëpi nga gjithë femrat e familjes. Ndaj, është kërcënim direkt ndaj regjimit. Nuk them se regjimi do të bjerë mbas 30 ditësh, askush nuk e di. Përdorimi i forcës ndaj grave dhe trinjve nuk duhet në ndërsuar, por mendoj se regjimi është më shumë i kërcënuar se sa në vitin 1979. Я
se shko, dhe i thoshte satrap që s'ko, me rogja, ishte punati Barjomani. Kjo dihet. Atere, letën tja Barjomani me she karburani që rrishin në barit Italis, ja iprin për Ali Kosuri që ishte në Francë, se ati kishë marrë në Sorbonaj. E mirë letën ja qote Stavros Stavrit, ministri të oborit bretdor që do dhe në këtë kua ambasador në Paris. Which was that this was a historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. He talked about the mini Shenzhen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. The U.S., not Kosovo. Can you clarify what that means? Historic agreement to normalize the region. He talked about the mini Shenzhen zone, which is now going to be an economic region. So, agreement. Did they sign an agreement with each other, or did they sign an agreement with the United States? They signed an agreement to work with each other. They didn't. They did not sign with the United States. We're not a signature. President Trump signed something. We watched him. Yeah, correct. What did he sign? What did he sign? He signed a, how would you describe it, basically a letter acknowledging that they are going to work together and do this agreement. Maybe it's easiest to ask this way. Can you just lay out very specifically what each gentleman signed today? What was that? They both signed agreements to work together to normalize their economic and commerce relationship.